ping-pong e volejbol, po. Edhe loj tjera mund të zhvillojnë në fushat. Por ka diçka tjetër që subjekteve politike nuk u lejohet të bëjnë tubime e kur i shpalosin programet e tyre. Përdorimin e shërbyzve civil në fushata, ndalimin e gazetorve në mbulimin apo të monitoruzve, po ashtu përdorimin e resurseve publike, pra automjeteve. Veç këtyre, ligji për zgjedhjet e përgjithshme dhe kodi i mirësjelljes për subjektet politike dalën përdorimin e gjuhës ofenduese apo nxitjen e urrejtjes ndaj tjerve. Po ashtu, ndalohet edhe dëmtimi reklamimeve të tjerve, si dhe vendosja e tyre në prona publike dhe në ato private, nëse nuk pranohet nga pronari. Madje askush nuk ka të drejtë ta provokoj tjetrin përmes ndonjë imazhi. Partit nuk mund të premtojnë shpërblim financiar. Madje partit politike e kanë të kufizuar edhe buxhetin gjatë fushatës zgjedhore. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka caktuar kufirin e sipërm të shpenzimeve të për fushatë zgjedhore të subjekteve politike në shumën prej 986.233 euro apo 0.5 euro për votues të regjistruar. E nëse shkelin këto rregulla, pasojnë dënimet. Sekretari i panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, Muldesku, i tha Klanit në një përgjigje me shkrim se dënimet shkojnë deri në 50.000 euro, anëse deri tash dënimi më i lartë ishte 25.000 euro. Por Desku tha se për aktivitetet e para fushatës, të cilat tashmë kanë nisur, nuk ka sankcionim, mesh në ligj nuk parashihet një gjë e tillë.